Jusufi a.s. u ballafaqu me atë që ballafaqohet shoqëria sot. U ballafaqu me Zylejhan, apo Zylihan që i themi ne. Dhe ajo nga që u rrit Jusufi në shtëpinë e saj, nuk ishte fëmia e saj. Nga që ishte i pashëm dhe i bukur, atë e kaploi pasioni. Dhe kur u rrit Jusufi a.s. dhe bashorti i saj i iku, dihet historia që ai tha hajde në botën e immoralitetit. Jusufi a.s. dinte diçka, dinte shumë, po themi dinte atë që mund ta dihet ai që është klasfar, apo ai që s'ka shkollim fare. Dinte që nëse zbaton atë që të mëson i madhi Zot ke fituar, nëse nuk e zbaton dhe bjen viktime diçka që ai e ka ndaluar do dëmtohesh. Dhe kur Zylejhaja e ftoi në immoralitet, ai i dha 3 koncepte të madhore të jetës, tha ma'adallah innehu rabbi ahsana mathwai innehu la yuflihu adh-dhalimun. Tha e parë, unë nuk jam në botën e immoralitetit. Unë nuk e bëj atë veprim. Babai im ka qenë profeti Jakubi a.s., gjyshi im ka qenë profeti Ishaku a.s., stërgjyshi akoma dhe me i madh Ibrahimi Khalilullah. A mos më ngatro mua, megjithëse ai kishte mbyll derën, ishte zbukuruar me radhë, Jusufi a.s. ishte i qëndrueshëm parimet që ka mësuar i madhi Zot. Dhe gjëja e parë që i tha me Allah, Zoti mbrojt, tha unë besimin e pastër Zot që kam, nuk i bëj këto veprime. Pse? Se e di që kjo rrugë nuk të çon kërkund. Kjo rrugë sot të duket e bukur, nesër të delesh shëmtuar. Kjo të duket dritë, po pastaj del errësirë. Kjo të duket ditë, pastaj do dalësh natë. E dyta, innehu rabbi ahsana mathwai, tha bashorti jot është sjell shumë mirë me mua. Si mund t'i bëj immoralitet në familjen e tij? Shikoje se si e filozofonte kuptimet e brendshme islame. Unë nuk mundem dot në bashortën e atij që është sjell mirë me mua. Në veçantia, se me asnjë lloj femre që është e martuar, po themi akoma më shumë është zullumi dhe e padrejta kur bashorti tha është sjell më ka mbajt si fëmijën e vet, më ka rrit në shtëpinë e vet, edhe unë ta tradhoj me bashortën e vet. Kjo nuk mund ta bëjë një njeri normal, jo i pejgamber. Innehu rabbi ahsana mathwai, tha si mundesh ti ta kërkosh të veprim? Tradhtosh bashortin ton, po si mundem unë që më rriti si djalë ta bëj këtë veprim? Pra aspekti njerëzor. Çdo femër që t'i afrohesh jashtëkurore, është nëna dikujt, do jetë, është motra dikujt, do jetë nesër bashortja dikujt, është vajza dikujt. Kështu që njeriu ka një ndërgjegje, nuk e pse arsohesh totalisht në botën e pasionit. Dhe e treta, innehu la yuflihu adh-dhalimun. Tha, kush e merr këtë rrugë, dije se ka humbur në fund. Sado që ti duket e bukur, sado që ajo e sundo, sado që pasioni është bo Zot, ti i futesh asaj rruge nuk shpëton më. Dhe Jusufi a.s. tha, kur nuk e bëj këtë veprim. Tha, kur nuk mundem ta iqim rriti si fëmijë, të bëj immoralitet në bashkëshorten e tij. Dhe tha, kush e merr këtë rrugë, vetë është i shkatruar. Dhe Jusufi nuk e bëri. E si vazhdoi? Çfarë ndodhi me të? Vazhdoi Jusufi a.s. edhe vazhduan gratë e ministrave tjerë duke thënë, gruaja e ministrit filan është shmendur. Ka një person aty që e ka rritë si fëmijën e vet si shërbëtor, edhe është mahnit mbas atij. Dhe ajo u mërzit nga fjalët e këtyre grave shumë dhe i bëri atyre një gosti. Dhe mbasi i bëri gosti, në fund fare, mbasi i shpërndau frutat, i dha disa thikë të mpreta për t'i prej frutat. Dhe i dha urdhër mbasi Jusufi kishte refuzuar për të bërë këtë vepër, kishte vazhduar jeta, se nuk po tregoj detajet e mrekullueshme të surës Jusuf, po i tha shërbëtorëve vishin Jusufin në formën më të bukur dhe të vish shërbej frutat për në fund. Dhe Jusufi a.s. e vesh ato shërbëtorët me i vesh, ai ishte vetë një yll që ndriçonte, e veshën shumë bukur dhe me turbin e madh një pejgamberi u fut dhe filloi të shpërndaj se ishte shërbëtor në Egjipt në kohë. Kur ato e pan, u mahnitën dhe disa prej tyre thotë sumdjusi suprem duke prej frutat u hutun dhe i pren duart e veta. Dhe thanë hasha lillah ma hadha beshara in hadha ila melekun kerim. Tha s'ka mundësi me qenë ky njeri, ky është engjëlli i elitës lartë kaq i bukur sa qenga. Dhe Jusufi i shërbeu me kokën ul dhe i skuqur nga turpi për atë mjedis që u fut dhe vazhdoi pejgamberi i madh Jusufi a.s. që duhet të jetë shembull për rinin. Edhe iku. Edhe ajo kur i pa që ato kishin prerë damare dhe duart e veta, tha ndalni pak nga ushqimi që bani. Për këtë person që ju e pat vetëm një çasta dhe i pret duart e juaja, unë është rritur në sytë e mi, si mos ta lakmoja. Prandaj da mos vlisni më kur nuk e dini realitetin e diçkaje.
Dhe tha, po ju them këtu që unë kam ftuar atë për imoralitet dhe ka qenë i vendosur larg këtij. Nëse nuk do më dëgjojë në të ardhmen, se mbante akoma shpresa, unë do ta burgos atë. Dhe shëndiosi suprem tani ngren nivelin e njeriu, deri ku mund shkoi pejgamberi i madh. Ishte midis dy sprovave. O të shkonte në burg, o të hynte në botën e immoralitetit që kërkonte Zulejhaja. Tha Rabbi, as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Tha i madhi Zot të qofsha fal. Tha burgu është i dëshirueshëm për mua, përpara asaj që më ftojnë ato. Deri këtu shkon pejgamberi, për trujt parimet, për trujt pasërtim, për trujt integritetin, për trujt dignitetin e vet. Tha i madhi Zot, burgu është më i dëshirueshëm për mua, se sa unë të bëj këtë vepër imorale. Që deri ku shkon pastërtia, kthjellësia për mos shkel në nënën e dikujt, në motrën e dikujt, në bashortën e dikujt, në vajzën e dikujt, shkoj dhe në burg, s'ka problem. Ti sot s'përshkon në burg, s'ke që e bon. Dhe thot, Sundjusi i madh i gjithësisë, e rujta thot Jusufi nga kjo, dhe mbas një farë kohe e dërguan atë në burg. Tani, ku jeni? U rujt nga kjo dhe shkojnë në burg. Ky grupi që po folçin i prostitucionit dhe këto në burg, edhe Jusufi në burg dhe këto në burg, ku është dallimi? Ka i dallim shumë madh. Mbaje mend, po burgu nuk është burg, burgu është burgu zemrës, burgu mendjes, burgu jetës, burgu stresit, burgu ankthit, burgu traumës, burgu i tërmetit, burgu i jetës, burgu i ndërtimit, burgu i moralit, burgu i fisikërisë, kush i ke? Jusufi në burg, këto sot në burg, ku është ndryshimi? Ja ta them unë ndryshimin e madh. Jusufi në burg, nën kujdesin dhe nuk e haronte Sundjusi suprem. Ky në burg, shejtani se ndihmon dot. Ky është dallimi. Kudo që t'jesh, subhanallahu al-azim. Subhanallahu al-azim. Kudo që t'jesh, mos ke merak. Po qemet madhin Zot, të shpëtu. Riqe, e gjithë filozofia është ke zemra që ke. Qofse je i sinqert, gjithë botat na ke shkundra, riqe. Qofse zemrën e ke prish, qofse moralin se ke, gjithë bota me dash, nuk të ka vlerë. Jusufi në burg, sot ke në burg sa të duash. Ishte në kujdesin e të madhit Zot. Çfarë bori? Kur dy shokët e vet tregon Sundusi Jesis pa në ëndrën, çfarë i thanë? Inna narake minal muhsinin. Tha edhe në burg, ne po të shohim me Jusuf sa njeriu mirë je. Shkoi në burg, nuk u mërzit. I shkëtoi intrigës femrave, po. U kujdeste në burg për atë që u smunte në burg. I fliste njerëzve butë dhe mirë. Ato që ishin tjerët ishin se kishin bërë krime. Ky i thoshte mos u mërzisni. Keni bërë një gabim, Zoti fal shumë. Keni bërë një gabim, do të përmirësoheni. Nga herë ndan të ushimin e vet se dikush kishte më uri. E në gjysmën e mbante vet, gjysmën ja jep të shokut burgut. Filloi dhe i bëri të burgosërit e tjerë profesor. U ngretën ato në nivel, edhe i tha, inna narake minal muhsinin. Po tha se, burg, ke muslimane Zot, jetë lirë. Të bëjnë me turp për veprat që bëjnë. Ishte në burg, pa drejtësisht. U sillte shkëlqyeshëm, i mësonte atyre kush është Sundjusi i madh i gjithësisë. I tha, ato kemi parë një ëndër dhe ishte komentuesi më i madh që ka pa historia botërore e ëndrave. Dhe i tha, ja u shpjegoj unë atë që keni parë me detaj. Por tha, po ju them diçka para ëndrës, se ka diçka më të rëndësishme se sa ëndra. I tha, ato çfarë? Arbabun mutafarriquna khairun amillahu al-wahidul qahhar. Tha, të mësoni diçka më të madhe se sa kjo se ëndra shpjegohet. Tha, zotrat kota që besohen sot në këtë botë janë më e sakta, apo Sundjusi i madh suprem që nga dhënien gjithmonë, Sundjusi i madh i gjithësisë. Ju tha, po gënjeni me zotrat kot, ato i kishin idhuj, sot është leku, pushteti. Smira dhe zilia e shqiptarit për shqiptarin është kthin Zot. Kurse tha, besoni Sundjusin, shpëtoni nga këto pranga. Sundjusin e madh që univers, atij që ju krijoi, atij që ju don, atij që ju krijoi se ju don. Nuk ju krijoi për t'ju dënuar, se ishte për t'ju siu krijonte fare. E pastaj e shpjegoi ëndrën. Njëri nga ju tha do vdes se ka bërë krim që duhet dënu. Kurse ëndra tregon tha që njëri nga ju do shpëtoi. I tha atij që do shpëtonte, tha, kujtoja pak mbretin. I tha, i çfarë ti kujtoj? Që unë jam në burg pa drejtësisht. Mos kam bërë asgjë të keqe për burg. Tha, tregoja dhe thuja. Edhe thot Zoti i gjithësisë, dolja nga burgu, çdo gjë ju kujtote përveç Jusufit. Dhe të gjithë e harruan, por Sundjusi suprem jo.